I kemi tri fotografi që duat të marë komentin tuaj. Më varësisht çfarë ju nxisin ato. Kalojmë me fotografinë e parë, ju lutem. Mund të komentoni kush doni. Ama kjo është ditën e fëmijët e dojnë shijun. Kanë shaf më vol. E duhet bona. Momentin e parë kur e shaf. Shi pavëror pi vjen me kohën. Po, ose vjeshtor. Ose vjeshtor. Jo se natyra që ka shumë gjallë bërt. Mirë ki pranë. Mirë, atëherë fatos, po fillojmë me ty. Po, është lezet, kjo është moment që... Kujton diçka? Po, më kujton... Përqen shiu? Po, më kujton fëminin. Realisht, që të qatë pranverën, kur lagësh, ose... Po jo me qadra, se për para s'kemi po... Na kemi mujtë me pas na e tullë. Aman, kështë qa që ku o më të... Po, jo, në flak, nëse fletë për që të moshtë këtë nej, të të... Mirë të ki pas shadër, që shjo, ki pas edhe ato mantilat, biletër ju në kuon en ato mantilat të lastikot, edhe biletër në përvene rurale i kanë pas. Ju në Prishtinë është apo, veç na ne kakatundet, ja? Ja, ka. Ja, i prezident, që jam kakatundet. I prezident, i prezident. Ja, po më nej, është që kjo që ta, mund për ma kujton qatë kohën e fëminis, kur që këshi pramverës, ta lakë trupin adhe në tesha adhe një farëndjesie interesante. Djelza? Po ma e bukra është busqesha e fëmijëve, vëtën. Unë tash, kur i shë gati krejtë fëmijit, normal, ma kujtonë shumë fëminin time, se jam shumë nostalgjike e lidhën ma atë pjesë fëmijëris time, por tash, për shambull, së fundmi ma kujtonë Helenën, sepse dhe ajo më kanë gja mu, se dhe ajo shumë e donë shion. Komendu që jam i vetë minjere në Prishtinë që e du shion, se shumica nuk e dojnë, unë e dalë heci në shi pa qadër, pa zgjë, kuptohet nëse nuk është ftoft. Edhe Helena, këto ditë be këshi, edhe unë më ndojshë a që më smu lagë, fmi i ftohet, fartë kështë qefe që ke kështu kokën ka qëllë, edhe u gëzëj këthu se ku me diqka adin, edhe e lash, e pashë që pijat një gjësi të mirë. Kështë ajo ka nga me shi i verës, a na e bën pak një motiv? Veç ti, jo të gjithë, s'ka nevoj për motiv kështu shi i verës. Shi i verës. Ka nga gjësa brea, është? A zonjën e kom bak shtirën se me shumë qep bile kisha aknu, se kom problem. Hajde fatos një mama. Hajde dhe shtirën, ashtë të mbëre, kujtoj kur thoshe bje, e mosë ndaloshi. Faleminderit, maestro. Kënga e Naim Krasniqit. Kompozitorit Naim Krasniqi, kështu që një këngë definitivisht. Apo, Agjasabri, apo? E kam e shi Agjasabri po tjetër. E dhaj me shi. Kjo është 20 gërsheta, më duke ta. Po, ta ma, na Agjasabri. 20-25, që ti dyku është? Definitivisht, këthen në fëmini, ku e kemi pas një fëmini, më i me thonë, jo shumë të lumëtën. Ja, ma të lumëtën e të në akoni, ja fëmëtër tashë. Koha që shukon, dhe më thonë, situata. Po, e thë përjetime. Po, këto busqeshët e fëmijëve, po mi kujtojnë, dhe më thonë, vajzat e mija, këto 200 vajzat, të lumë të na, familjet shnosh, dhe venetivisht se familja e bënë fëmijën të lumë të. Shumë e vërtet. Kështu që i lusë krejt, dhe më thonë, sidomës. Jo, fëmijë, krejt e bënë familja të lumë të. Dhe sidomës. O është një, më falë, se përduna, se e kom si një uni. Fatose ne kina si mëlmes. E kom një uni shumë shkurë të fëllit. Dhe më thonë, në keq stresat e njëzve, ku më po dokumentarë, dhe më thonë, njerën ma të lumë të me bëjke, asë vesh familja. As pasuni, as para, e rikoptera... Ajo është kelbe, është rënja... Keq stresave, dhe më dhonë, niveleve ma të mdha dhe ma të vogra në botë, që i kam familjet, ma i lumë të një është në familje. Kështu që të përmisova, jo veç fëmin, po edhe neve. Fëmija rritët edhe në shrimë nga familje. Jo, fëmija mundët edhe më traumatizu, më traumatizu, që se prind nuk e qoj mirë me zvetë. Jo mundët, por me dojtë traumatizohëm. Kështu që unë e shok tu një familje shnosh, për gjithësi. Kaltrin? Po vajtona me Dardoanin që fëmëria ka qenë pjesa jonë ma e lumë të, po edhe ma e fështirë njëtë në kohë. Ta është na që jemi rritë para luftës, e dimë sa e fështirë ka qenë me imaginu ditë mira, se lemo me shpresu për diçka të madhe. Po me gjithat e kemi shrydzu kështo në me zveti që atë raportin që e kemi pas në për mahala, në për familje. Po edhe koha prindve ka qenë shumë ma e fështirë. E po, për prind, pikresht, për prind, unë e konsideroj që kur flas karjerë me prind e mi, i thamë, jo, gjenerata e juj, meriton një medalje. Sepse, seriosisht, kanë... A në shie, va? Bashk e shtu full me që më qëta. Le. Bashdoni, vërdoni, përse, që një punë dhe juja. Soja, Lisa, me formulu diqka.
Eu seriozisht përprind, mendoj që, kam pas periudhë shumë vështirë, sepse kanë kalu në për sisteme shumë të ndryshme, shumë të vështira. Edhe është dashur me mbajt një farë atmosfere dhe një farë sigurie, me na jep një vendjenjë sigurisë, sa do që s'ka qenë heq e sigurt ajo kohë për neve, e ka qenë edhe ma pak e sigurt për ta për me rritë familjen kohën kur, për shembull, i kanë qitë prej punës, ta shumë e imaginoj sot, qka kishë ndodhë nëse në këtë moment, dhe më thonë, besim qitë pa punë. Imaginoj e sa e fështirë është për prind me mendu që shkanë mi rritë fëmijët e tëne, e mas shumë ti që shkanë me u mundu me ja gjyrosë, fëmirin edhe me jep siguri. Kështu që konsideroj që kjo periudha e para luftës, ata që kanë qenë prind, kanë pas mision shumë të vështirë. Me mbijetu si familje, për në anën tjetër edhe me na jap ndjenjen që jemi të sigurt edhe që kanë marrë ditë mira. Na krejtë dim jemi të vedishëm që nuk ka pas fort brum për me thonë kanë marrë ditë mira, apo e kanë po. Kështu që... Presa ka qenë shumë e madhe, dhe vazhdon të jetë prezente në mesin tonë. Agim? Kjo fotografi e jep një mesazh të qartë për mu, për ty, për gjithë njerë që jetojmë Kosovë, që mirën me politikë, me arsem, me gjitha gjonat, që të thëtë mësë jam vëpresh një lumëturin fëmive, mësë jam hup një busqeshin. Ne jemi ata të cëtë jam hup një lumëturin edhe jam hup një busqeshin. Ne do të mjam dërtuun. E meriton një Duart Trokitje për këto fjallë. Do të kalim të fotografia e dytë. O, sot. Agim, kjo? Me moska, shpino njëri tjetëri, duke më s'fullë. Njyra e zeshë, njyra e kuqe. Shkallëve është. Shkallëve. Epse këtu hype, këtu zbi. Rëzek, shtiti, ti qka që kam një komentu të kjo. Kjo fletë që që kjo falë pandë, a e kryve... Po, po, urna. Kjo, po vënej... Që kjo pandemi që puna e virusit nga ka pavënej që të shablonin e pas, që ka pëshaf. Dhe familjet për njës që zdin me menu. Që në kuptimin... Që më shumë se një vjetë maska është bërë aksesori joni për ditë shumë. Realisht në shumë familje në kam bëshur të lashë. Si janë raportet tua me maskën? Qëfar last është ke përjetuar ti gjatë kësaj periude? Në fakt, nështë... Raporti me maskën u bo mos si që e vesh të këpuca, ose që e vesh të abdi, nëse e kini di shka që duesh me qitë dhe del, ato e mësën. Po problemi është që kofizimet najhere edhe për plët familjet që mësë dalë që pëdu me ofendu, në plët familjet që zdin me menazhu që të mbyllën brenda familjes, atër vinë kanarë plët e që kësë situata, pëdhen. Edhe e ditë pak të mpe aty në që e kemi po në për media, në për asit që është tu dhuna në familje, në shtu të lashët, të sena, pëtën. Po, konsiderojt që prap edhe mashkullë dhe femna e në dy njerës të cilë du të me menazhu edhe me lëshu pe në kuptimin e asaj që të shuët e mirë për të arrujt familjen, prap. Kjo s'ka me zotë të njetën, po presim edhe 10 vjetë, isha Allah kryet të fatu bomën. Unë tash, ati thama ato që ka kisha thonë nëse isha kom vetë, se pëthuna më s'pëtu me shumë filozofe. Jemi në liberon njëri. Pëdu me pak shto. Kjo pandemi i ka bu njerë që me qenë ma të artë, ma negativ, të i marë parasysh që edhe ma shkulli, edhe femra, po edhe buri, edhe gruja janë të zi, por që maska është e bardhë, kjo po më përqenë, do me thonë, ka ende shpresë për diqka të mirë, për një pozitivitet, do me thonë, do shta është vetë kjo oksigeni, që po e marim, që po ne epe ende shpresë edhe pozitivitet, edhe po më përqenë prapa vija kuqe, që më përdu me pa që vetëm dashnia, mundët me na bo pra bashkë, me na bo të bardhë, edhe me na nëzjerë për këtë tëmve negativitetit. Kërë prishet raporti, a përdu, s'ka mo asë bardhë, asë kuqë, asë dashnia, asë kuqëa, eci. Më falë, unë jam idealisë, unë është presoj që kërë dashnia e ma dhe që shpo dominon gjyra kuqë, këto nuk po dominon e zeza, atëherë mundëm prapë mu këthy këta dy, mi hek maskat edhe mu përqavë. A bën që ashtu? Bo, bën kjo është manjo, pozitivitet. Happy end. Po, happy end. Edhe pse kisha me ndërlidh diçka me ato... Kur t'bo që e the ti maska, s'kom që shë bëj një efekt qëtu, ha? Kur t'kthejt. S'tu pak mja rritë qëta. Bravo, veç e ko pak. Ama e ko t'kmishës. Kisha dosh me lidhë dhe diçka me atë kohën e para luftës, me kaltrinën që tha kumbja e punve, tjerë, është diçka që pak ka fillu edhe kjo të na me ndikun këtë kohë pandemi, sepse
në shta për shkak që kam kontakte me disa njerëz, e di që shumë njerëz kanë humbë punë dhe me të vërtetë kanë jetën shumë të vështirë edhe kanë fëmijë, besa kanë edhe fëmijë të sëmurë, që terapiat e tyre kushtojnë shumë shtrejt, kanë edhe fëmijë tjerë edhe nuk dinë si t'ja dalin me gjithë këtë haos. Po më përdu me pa këtë kuqen si pozitivitet. Sa bëjmë shtura dhe si Kaltrin, apo një koment yti. Pa tjetër Kaltrina. Okej. Pandemia, ose periuda izolimi, tre mujor për mu është periuda ma e të meshme që kom kalu në i herë. Ka qenë një shok. Izolimi i parë, se ka pas izolimi. Izolimi i parë, po, jo i parë. Se ma ndi këto dy tati patëm shtetet fqinje qelë, shuqen. Po, i parë ka qenë shumë i vështirë. Ndoshta pse e pa njohur, pse nuk e dishim nga fatin, edhe shumë problem, shumë i vështirë. Konsideroj që ka qenë një shok për krejt neve, edhe veç shpresoj që ka me përfundu sa ma shpejt, sepse pamundësia me u taku me njerës të doashtën edhe me i bo punt që i bon zakonisht edhe cilët na majnë gjallë, ka qenë shumë e vështirë. Me u izolu brenda 4 mureve për mu ka qenë ti për e vështirë. Edhe po pres me pa durim përfundimin. Komenti jëtë për fotografin? Po, parë për të nëzit. Dhe venit e vështë të 2 vjetë të fundit ka fillu, dhe me dhënë kena fillu më tutë për njerë për njerë. Në pasë të urdin, farë. Vifi. Ka të e këti. Më falë. Njerës kanë fillu më tutë për njerë një tjetër. Ato ishte si këshyri pun të halkut. Pse po e këshyri? I këshyri që e më si këshyri për të halkut. Kjo është e jetës tonë. Aja pune, ATV Media 2020. Shtë që definitivisht kanë fillu, du me thonë, më tutë njerë për njerë. Du me thonë, me të prekje, me gjana. Po, që si së thadhe Kaltrina për pandemin, 3 mujor, unë për vetëve, ndoshta jam jashtë krede, po unë për 3 muj, që kam qenë izolum, unë jëmë knaqë. O, zërë më sërë. Definitivisht, jëmë knaqë, më lova më marrë me... A ti qa ka bo, u mundu me drejtu saksofonin me Kaltrina. Definitivisht. Se mojtë. Kështu që jëmë marrë shumë e profesion, ajo më ka bo definitivisht muni mirë, se në më dhëmë për angazhime, nuk o mujtë edhe më marrë me profesion. Në pandemi, 100% jo marrë me profesion. Fillim gjithve nga pëlqejmë, andaj u bo bajat. Ola, 3 mujë kësha zonë. No parking. Probleme në për Kosovë. No smoking. E, që e zoni? Probleme në për Kosovë. No smoking. First aid, okej. Kamerat, wifi. Që ato no smoking e këta po. Ashtë filloj mu boj rëzik shumë, përse po dhesë diqka. Lenim pun të vetë, a vazhdojmë me fotografi. Love story. E urejt cigaren. Që ato të kishin me zbatu, kështë ta marrë vijin, kishin super. Kaltrin, aeroplanin. Balonin. Kjo ku ka fotoja për mu. Filloj me ty. Në fakt, usimet, unë mendoj që janë mundësia ma e mirë për me, jo veç me poa botën, me poa kultura, me poa diversitetin, me shiju shqem të ndryshëm, po është njëra ma e mirë me gjithë vetën. Edhe unë jëmë prej personave që hiqë nuk më dhime më parët për utim, edhe sepse konsideroj që është investim, jo me shku me bletesha, natyrisht, asë një herë nuk bëj shopen kur dalja shtetit. Përveç këpuca. Po, po. Aj, atës janë kërgjo. Pak. Edhe me reziku që aeroplani po ikë. Ajo është ushqim, nuk është. Po. Lequ, që është të një qëllë. Vazhdo, Kaltrin, pa që ndërpërë. Po, është të spori e vimshme për ata që kanë qenë me mu, që gati ka ikë aeroplani. Tu më pritë. Me gjithat, mendoj që është mundësi me po kultura edhe me po asat ndryshëm jemi, edhe kjo nga bon njerës matë mirë, sepse nga bon me i pranu tjetë edhe mësë mund gjyku. Me undëllidh me pytin e po ashe patën për mikëshyrë punë të huja, edhe nëse të bjen mikëshyrë, atërë thjesht nuk i gjykuan, sepse edhin që se cila histori ka diçka mrenda që nuk mundësh me dit, edhe se cili ka një arsye. E këto e kupton natyresht kur shë shumë realitetet ndryshme, o që e përjetojmë njëra ndryshme. Kështu që për mu është një përvojnë veti shumë e mirë. E shpesoj që kanë mu këthy ma shumë e ma shumë fluturimet. Agim, ke uthtuar për të thyrë rekorde? Po, uthtime të ndryshme në përvendet ndryshme të botës, frikë nuk kam nga avioni. A kanë një rekord që e bënë duke... Një nostalgji kërë i përcjelshme gurbetësharët, mërgjimtarët që shkojnë me edhe me herët po flasë, më është një farë djenje, muën, shpirë të disha, së kur që nën nga Kosova jemi duke i përzonë.
se kam me vllau që 34-5 vite në Zvicër, sa herë ku përcjellën, më do ke që jemi duke e përzon për Kosovë. A këshim ditë me këtë aeroplanin këne të ardhë? Një gjarje shka do shta e rëfej pak ma vonë, kur këm dasht me dhe dosë një rekord botës, linjen aerore Prishtinë në Tali me top në kokë në aeroplan. Për mi aeroplana mrenda? Mrena aeroplanit, e i djeri rasitësime më ka pason Prishtinë, tha më mërë menja, tha që tha dhe aeroplanit, tha kur të rëzohet, tha ty topi pi kokë sa nuk bjedhë, tha. E përkujtojmë të modhin të djerin. Ardan, aeroplanit, komentit? Aeroplanit, fatos sa të fulli. Pardon, mërë. Aeroplani definitivisht është shpike ku e ka zvoglu botën. Kështë që për para dje që ullëtimet jenë po qysh me mujtë anë, ata është fundin e botës për 12 orë, për 13 orë e prekë. Edhe ullëtim, thonë që është një ndër ullëtimet ma të sigurët, edhe ma sigurët e kise me shku dhe me makinë. Unë për veti në aeroplan knaqëna, sidomos ullëtime ku janë shumë gjata. Për shumë në Amerikë e petregojnë i rast në aeroplan, unë kështu i madhë me trup, edhe pejkë Frankfurtit në Chicago ishin aeroplanat pak si të vogla. Edhe ishke një Gjermana të. U ke qëllu të të vogla? Unë qëlluva të të vogla. Ati? Edhe Gjermani ishte i ullën, kështu edhe kur unë ka pave. Oh no, big guy! Demek non orë me to kështu që... Djelza për ty? Unë kom uthu shumë, edhe unë e du shumë aeroplanin bile për qëtash kur ma të regove për shosëm pas ka marë mali. Uthimet thjeshtë më relaksojnë, i du shumë uthimet, është diqka që e preferoj, edhe si që tha dhe Kaltrina, jëmë për atëve personav që më pëlqen me kursy për me uthu. Pikrish që nga otimet të ndryshme, shtetet të ndryshme, mësën shumë njeri edhe e gjim vetën është anë gjdo vend. Por që aty këto është që bëjë edhe shopping, por se një diçka që kom ndryshu 360 shkallë është që pesi janë bonan, nuk bëjë shopping edhe bëjë vetëm për Helenën. Kjo është ajo që më i popë për një men pas ka marë mali. Më lëmes, fërdiqë. Eurej. Eurej, shio kurbije. Jo, jo, aeroplan. Aeroplan, oke. A e të mërshëm është. Me faktin, pa jo që kom s'kom fobi, po faktit që ki menet 2 saat pa pitë cigare ose kafe, aden espresso, jasi kafe të aeroplanit e orej. Mojën do uthtimet që dush me ndru, tranzit, me marë dytin. Nuk shkon ajo ko... Zatë. Në anën tjetër me shku edhe me kry punë shpejt, perfekt, se anën po... Mrena asio e urej. Ska nevoj ma aeroplan. Me kjerë ma mirë, me vetur ma mirë. Ma është shumë ma e mirë, shumë ma qëllë. Për jetan e banë, jetan e nalësh, dhejës një cigare kur të ki qefti. Për këta duan gjitë, vëtet o fështirë. Edhe duan gjitë edhe asio, kejta, pëten. E urej, 2 orë në aeroplan, këtë rrenë si stop, qështu, pa në e s'ki nevoj. A dhe imagino me... Që luafër një big guy që... Po, ajde i big guy, po që a veç, o po thamën e veç problemi kur aty më shelis e dush më lidh, aja aty e njës të lashja, se kime nejt asit, oje në kom, të kapak... Po që është me paramet për destinacionin e fundit, ashtu është njët që ashtu është... Më s'pandro menën, e u rejtë.